është problem shëndetësor që ti ke hasur kohët e fundit apo ti ke jetuar me këtë? Jo, e kam pasur që më përpara, po e merja kështu, s'ka urekso, kështu si qemi ne, domethënë, edhe nga frika që të shkoja te doktorat, le se s'ke gjë ose thjesht nuk kam urekso, ngopem shpejt, e ke parasysh. Nuk jam i sigurt akoma se çfarë kam. Po këshilloj rinë ndjekësh, se me këtë që po më thua që shumë mjek nuk kanë rënë në të njëjtin përfundim, të këshilloj ta ndjekësh edhe shpresoj që ta. Jo, tani e kam ndjekur, kam marr kurat, kam marr ilaçet. Shërim të shpejtë atëherë. Ne do jemi këtu për të dëshmuar shërimin tënd. Po. Besoj se do shëndoshem. Patjetër që po. Po s'ka gjë, edhe kështu është shumë mirë. Po. Por ndërkohë ti do shërohesh, por ne Ada të gjithë këtë bisedë e trajtoj me qeshur. Më thuaj pak të vërtetën, pra kjo është diçka me cilën ti për momentin po jeton, pra ke këtë problem shëndetësor dhe vajza cilën ti e takon në një takim të parë, për cilën ti ke interes për të pasur diçka nëse do bëhet, e merr e trajton si diçka për qeshur, nuk e merr seriozisht. Ndoshta nga që smenje. Mund t'i duket e pabesueshme, ku diun mund të flas vajza pse të duket si e qeshur. Se di, me thënë drejtën, në fillim u duk sikur bëri shaka, pra ndaj e mora me qeshur, se nuk është në një, të më në gjithdo smundi është serioze, po është diçka që në qofë se e ndjek me ilaqe dhe me kura, ikën. Me sa mora unë ve, me sa mora ve shumë, do me thënë, redioni nuk e ka ndjek dhe rinë fund me kura, pra ndaj si ka ikur. Mm-hmm. Do me thënë, i ka ndërprerë dhe normal që... Tani... Qfar do të të sjellë, thua ti, që të shërohesh? Unë nuk di akoma nga ilaçet. Shiko, redionet kuptosh kur ti prezantohesh në një takim të parë, unë e vlerësoj shumë sinqeritetin. Po ndoshta mund t'i ketë ardhur edhe pak si shuplaka sa një djalë që bashkë aty duke e njohur, që i thot një të vërtet kaq intime, mund t'i dukur si një gjë sikur ti po tallesh apo po luaje me këtë. Po te takimi 4 minutësh më pyeti, merresh me palestër dhe i thash, merrem. Domethënë jam marrë më përpara. Por, sa e zbulova që kisha këtë, thash, ta stopoj pak, sa të marrë kurët. Kupton? Se thjesht s'kisha fuqi më. Unë e vlerësova që ti i the një të vërtet. Po, pra dhe ja thash për të arsye, për arsye në palestrë, që për momentin i ka dhe një stop. Për problemet e tua në një takim me një vajzë, ti po tenton ta joshës, në përgjithësi është si ku po i thua defektet. Ndërkohë që ti pretendove dhe ja the këtë normale ti dhe defektet. Ja the pikërisht për të prezantuar në 100% siç ti isha apo siç je në këto momente. E qeshura asaj apo batuta që ja bërim, do doja që mos të keq kuptohej sepse ndoshta ishte edhe për atë një surprizë, një gjë që erdhi si papritur. Po pra po, dhe nuk ishte e këndshme ajo që tha, që do ta po pret recet nga mua apo po pret ilaçet nga mua. Mund ta po, mund ta kuptoj, por gjithsesi nuk duhet të reagonte ashtu. Nuk e ka problem. Mirë. Ati mom duke sigur ju se keni mëndjen aty kur bëni këto takime. Njërit i fluturon mëndja në një vënd, tjetërit i fluturon mëndja në një vënd tjetër. Duke sigur thjesht fizikisht jeni aty, po mendërisht jeni komplet në ca botë të ndryshme. Ose flis një gjuhën e njëj, do më se nuk arrit ta kuptoj. Ti nuk të bën asë loj përshtybje. Jo, më zola me zorë në shiova takimin. Po si e zbulove, po qatë sa mjeku, po qatë personalizat është bërë, po qatë ke marë, ke parazit apo ke anoreksia, anoreksia është e të mershme dhe më e të mershme. Do ta kisha hequr fare, gatuaj, zgatuaj, do isha marë gjithë kohës. Po pse po ma thua, pse zgjodhet ma thua shmua këtë? Edhe sa kohë do duhet të shërohesh? Se thua që s'bën dot palestër, a nuk të bën më mirë palestra? Ke një problem me zorrët? Ç'a problemi ke realisht? Unë do kisha reaguar më shumë, ndërsa ju më dukeni sikur jeni ca njerëz pa jetë. Dhe mjekësi janë pyetur aty doktorit. Dhe asnjërit nuk i intereson fare asgjë. Do mund të kemi diskutuar. Po, më vjen keq, po ç'a do bëj? Po ti e ke edhe rek flek, po e kam rek flek, po ç'a do bëj? Po, si ç'a do bëni? Çfarë thoja unë ti me këto pyetjet me vetë t'ia bëja vetes? Okej, mirë, ti çfarë mendoj unë? Do të jeni shumë të rinj për të pasur disa takime që janë kaq të mërzitshme. Atëherë, faleminderit Xhaku, dhe unë mendoj diçka tjetër, se pata një rizgjim tani. Në momentin që ne kemi Enadon dhe Redionin që rrin përballë njëri tjetrit dhe nuk din të flasin për takimin, dhe pse ndodhi diçka, dhe nuk ka një argument që ndjek nga mbrapa atë që ka ndodhur në takim, apo përgjigjet që po jepen në studio, nuk kemi ne pse mbushim hapësirën televizive të Redit dhe të Enadës, por ata mund të kishin folur shumë i për veten, çu se s'kan asgjë për të thënë dhe kaq i provokon njëri tjetri, kështu le të ngelet, djegin pjesën tjetër të takimit edhe le të mos flasin fare. Do doja të bëja një pyetje. Si kanë qenë lidhjet e tua më përpara? Ça
nuk ka shkuar ose... Të flasim për lidhjet e mëparshme tani? Çan këto pyetje? Po, e shkuara tregon... Jo, si jemi ne. E shkuara ka lidhje. Nuk ka të bëj fare shkuara, do me thënë me ty. Me personin që t'je tani. Për shkuarën. Dhe unë kam ardhë me lapë me letër. Qa në kanë shumë pyetje? Falë, kita e njështë ku shpi. Me qanë ndodhej. Pyetja parë. Po. Cilat janë karakteristikat që ti kërkon të një partner? Nga pikpamja... Dalë dhe parë pyetjen. Nga pikpamja fizike ose personaliteti? Më përqenë shumë tjetë natyrale. Më përqenë sytë. Më përqenë vetullat. Më përqenë eleganca. Do me thënë në ecjet të cilën ti me sa pash unë e kisha. Po. Çfarë do kishe bërë për dashurinë? Për dashurinë? Po. Gjeja me madhe, sakrifica me madhe që kam për është të umbas vetën, po nuk mendoj se mund të bëj për njerë të dytë. Me gjithse, dashurinë kam përjetuar vetëm njerë në jetë. Dhe, jo me. Qa moshe? 19. Sa ko kanë kaluar? 3-4 vite. A e ke akoma? Apo? Jo, thjesht... Ok, kam kaluar 3 muaj të këqia. 3 muaj, ajde gjati, 3 muaj. 3 muaj zgjati dhimbja. Dhimbja. Dhe akoma, do me thënë... Akoma e para 2 vite që ishte momenti i fundit që kam... E kam vuajtur, si të them, po... Për momentin jo, thjesht e kam lënë të kaloj. Me gjithë se mund të të lere edhe pak tek pjesa e besimit, tek njërzit. Më shumë ka shërbyrë si një gjë e mirë. Dhe me thënë, vërtet një eksperiencë e mirë. Me gjithë se në atë kohë ishte e keqe, po më ka pjekur më shumë. A të kanë trafuar në i herë? Po. Si e kuptove? Me pash, me dikë në rrugë. Dhe me nuk mund të them direkt trafti. Po gjithë e si më afton të alek me kaq, po. Si unë djeve? Ti pesë ke? Momenti me i keq. Aja the? Po. Direkt në rrugë ka ty, apo? Jo, jo. Po si? Preferoj të le skena në rrugë, ose tisht në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale, në vjetë të përbalë? Pas ta e ta ka pa përbalë. Kuptonë se që pas me atë djalin. E nuk mund t'i shkoj atë. Qa tha e pranoj apo? Ja, ka femër që e pranon dhe njerë. Ka. A e thale? Jo. Jo? Jo. Te, do me thënë, te kjo pjesë jemi në regullë që të transpira... Besoj se po. Êshtë gjëja me e ullët që mund të bëj njeri për mua. Sidomos, kur ka dashuri. Më duke e mirë me thënë të redët, më duke i qikë. Ke marrë ilaça? Sigurisht që po. Qa ishte e receta? Recet? Ua, dhe shkrimi është fiks për farmaci. Tani unë na i farmaciste nuk jam, po parë sa molin t'a japim. Për që tim. Do më shqetos po, një në gjashtor. Një në gjashtor. E, të të bëj një pyetje. I ke frik laktësit? I ke? Fiks atër. Ka menduar të bëj një sfidë për ty. Jo. Gjithse si do ta tregoj jashtë. Mirë, pasi pash këtë, më duhet të tërhiqem unë. Të lutem, të lutem. Por Redi, e di pse ndodh kjo? Pas shiu del dielli. E di pse ndodh kjo se tani pata një kthim pas në kohë kur ne kur ti ke ardhur në audicione, dhe më kam qenë tek audicionet e tua, dhe ti e ke përmendur faktin që je trastuar, dhe mua më zhdukur shumë e çuditshme, madje gati çliruese, kur të dëgjova ty tek sa flisje për trastin, dhe ke reflektuar, do të thënë ti punon, ti e thua, ti flet vazhdimisht për atë që të ka ndodhur, nuk i trëmbesh. Po pse duhet i trëmbesh? Mirë, njerëzit e përjetojnë në format të ndryshme. Unë mendoj që kjo është një mënyrë shumë e mirë që ti e menaxhon atë që të ka ndodhur. Po, pra, dhe është diçka që vërtet që krijon. Dhe urrej. Si ta bëj, si të ma bëj.
Nuk e di. Disa djema këtu që janë tradhtuar, u bë trend, por më pëlqen se. Po pra, po është gjëja më e ulët, ai që tradhton ai bën gjitha. Janë dy mendimin tim. Janë dy tipologji njerëzish, ata që zbulojnë dhe ata që jo. Jo, mendoj që unë isha te kjo që zbulova. Për sa i përket tradhtisë, ai personi që tradhton ju gjithmonë do të lëndoj ty. Ndonjëherë ka ca gjëra që nuk i gjen te ty dhe disa boshllëqe që i kërkon jo në marrëdhënie po diku tjetër. Po prapa mund t'ia thuash që kontekstet duhen kuptuar dhe nuk ka asnjëherë një formulë dhe këto bilesat e tradhtia mbi shumë drejt. Bën tradhti kombëtare. Ka ca fjalë tjera si pabesi që e zbusin. Jo, ke shumë drejt, po duhet mund t'ia thuash. Pëlqen çfarë ajo nuk funksionon kjo gjë. Pozitive. Po, po, më pëlqen edhe Blendoni që e tha radhën e kaluar. Mua m'pëlqeni ju djema si i trajtoni këto ngjarje të jetës edhe të përditshmërisë. Në mënyrë shumë gjëra që ndodhin janë duke dhënë shembuj shumë si smak dot. Modele shumë të mira dhe narrativa të reja që ti mund ta superosh këtë traumë dhe mund ndërtosh një marrëdhënie tjetër të bukur e cila të pëlqen. Po, edhe mendoj që është një pak më i stepur. Je pak më i stepur. Je pak më i stepur. Po normal. Nga çfarë? Jo, vendos kufi. Disa po bariera që nuk je si herën e parë, kupton se herën e parë e gjithmonë kështu ndodhi kjo, çfluturon ahet. Asnjëherë nuk si e kanë parë. Këtë eksperiencë. Avash avash këtë eksperiencë. Ti përmend në bisedën me Nadën që gjëja më e keqe që ty të ka ndodhur është që ke humbur veten. Po. Çfarë ndodhi me ty? Në ç'kuptim e humbe veten? Çfarë pe dhe ndjeve se ndryshoi tek ty? Pasi zbulove rastin. Se çdo gjë duhet ta lidhja me atë. Kupton, s'kishte rëndësi si ndihesha unë, çfarë ndodhte mua. Mjafton të të ishte ajo mirë. Po, po se përdori fjalë fund sakrifikova veten, tha. Unë e sakrifikova po, veten. Sakrifica që unë kam bërë për dashuri. Në fund më ngeli vetja dhe aty u gëzova ose e njoha veten që shikoj jam edhe vetë mund t'ja dalë shumë mirë. Nuk kam nevojë për dikë tjetër që them Redion ja dola. Ah, më në fund një mesazh i bukur. Si ka qënë përbalja jote me tradhtinë, herën e parë që e mësove? Keq. Si? Si e menaxhon Redi një traumë kaq të madhe? Si është me qetësi, kupton? Unë isha në makinë, kur e shon rrugë, nuk ishtë ty pak, ka që mjafton vesë. Pastaj, okej, okay, e kam ofenduar, do me thënë, në rjetët sociale, po e takova. Kjo ofenduar? Po. Pa. Rëndësi ka që se ka rëmë. Si e ke ofenduar? Si e ke ofenduar? Në rrjetet sociale. Si mund të ma bënd të do me sënë atë? Kupton? Kur thua në rrjetet sociale, doja, bravo, ke nisur një... Redi, kur thua rrjetet sociale, ke nisur një fushat me adresa anonime, ku ti shaje jo, një që dashurën tënde, apo nga adresa jote ti postoje... Jo, si ma bërë ti mua ka shaja në fola në privat. Ti kërkon llogari, ki kujdes me fjalë sepse ta ofendosh është një gjë, ti e etiketove, ti kështu, ti ashtu, apo i kërkove llogari pse ma bëre këtë, unë të pash me mendoj tjetrin. Mendoj se do të ishte fjala kritik. Ai ta dëgjojmë se nuk e di çka ka bërë. Kritik, okay, po. Kritik. Fizikisht. Gjithsesi fola në privat, nuk është se ah, okay. Po pra në privat me atë dhe pastaj thash një takim që pse dole, kupton, qa mungon të te mua, ose... Qartë tha? Gjise si nuk funksionoj. Edhe te takimi, ishte shumë e qartë. Nga në e saj? Ju të duat të rikëtheshet? Po dhe unë nuk... jo. Do unë nuk doja të këtheshet. Po thjesht doja të dija, kupton, se ndonjëherë fiksojemi aq shumë pas asaj pse, dhe... i harojmë tjerat. Gjëra që ndodhin. Ndonjëherë ajo pseja s'ka kuptim? S'ka kuptim vërtet. Nuk... Sako, nuk e pse ta dish më mirë lere, shkoj, kaloj, miru pafshim. Exakt. Ciao, kaq.